Përshëndetje fëmijë, sot në temën e mësimit kemi trupat qiellorë. Çështjet kryesore që do të trajtojmë në këtë temë mësimi janë yjet, planetët, hënat, kometat, meteorët, asteroidët, ndërshojmë satelitet artificiale dhe stacionin hapsinor ndërkombëtar. Fillojmë me pjesën e parë të mësimit, që janë yjet. Nga provoja juaj e përditshme, ju keni vënë re që natë të kthjellta, pare, kur keni dalë shëtitje me prindit, keni vënë re që në kupën e qiellit në hapësirën mbi kokat tuaja, duken disa breza të ndriçëm. Këta breza të ndriçëm në gjuhën popullore thirren yje. Po që janë yjet? Yjet janë sferat gasta, të cilat emetojnë vazhdimisht dritë, e cila kalon nëpër hapësirë, në atmosferën e tokës dhe vjen deri në syrin tonë. Po cila është përbërja yjeve? Zakonisht yjet janë përbërë prej gazesh. Aty zhvillohen reaksione dhe nga zhvillimi i këtyre reaksioneve shlohet një energji aq e madhe sa arrin të vijë deri në syrin tonë. Dikush nga ju pyet, pse largësia e këtyre yjeve nga toka, pse më falni, pse këta yje duken kaq të vegjël? Këta yje duken kaq të vegjël sepse largësia e tyre nga toka është jashtëzakonisht e madhe. Zakonisht në fizik, trupat e tillë, kur largësia e tyre nga toka ose nga vrojtuesi është kaq e madhe, quhen burime pikësore drite. Por këto gjëra do të mësonim në mësimet e pashme. Kaq për yjet. Vazhdojmë. Që janë planetet? Dikur planetet quheshin edhe yje shëtitës. Në fakt planetet nuk janë yje shëtitës, por janë trupa qiellore, të cilët vërtiten në orbita rreth diellit. Sepse dielli është ylli vetëm i sistemit tonë diellor. Përbërja e tyre. Përbërja e planetëve është kryesisht mund të jenë planetë përbërë nga shkëmbi dhe pjesa tjetër janë përbërë prej gazeve të ngjeshura. Planetët rrotullohen nëpër orbita rreth diellit. Po ç'është orbita? Orbita është via ose rruga sipas së cilës planetët rrotullohen rreth diellit. Kjo i dallon planetët nga trupat e tjerë qiellorë, të cilët ne do t'i shohim më poshtë. Të gjithë planetët sistemi ton diellor, duke filluar nga Mërkuri, Afrodita, Toka, Marsi, Jupiteri, Saturni, Urani dhe Neptuni, përbëjnë atë që quhet sistemi ynë diellor. Një pjesë e këtyre planetëve janë përbërë prej shkëmbish, siç janë Mërkuri, Afrodita, Toka dhe Marsi. Ndërsa pjesa tjetër, Saturni, Urani, Neptuni, janë planetë përbërë prej gazesh. Planeti më i afërt i sistemit diellor me diellin është Mërkuri. Dhe është edhe planeti më i vogël. Veçure planetëve në sistemin ton diellor, kemi edhe trupa të tjerë qiellorë që rrotullojnë rreth diellit. Këta trupa, që janë më të vegjël se planetët, quhen planet gjuç, sepse janë të vegjël, prandaj quhen planet gjuç. Gjithashtu, siç është dielli ynë, rreth të cilit rrotullojnë këta planet, ekzistojnë edhe planete të tjera, të cilët rrotullojnë rreth yjeve të tjera që ndodhen në hapësirë. Këta planet quhen eksoplanet. Dhe kemi në vizuar këtu eksoplanet. Vazhdojmë me pjesën tjetër. Që janë hënat? Vazhdojmë, që janë hënat? Nga provoja juaj e përditshme, ju vazhdimisht ditën ose natën shikoni që në qiell shpeshherë duket një burim drite, që në fakt nuk është burim drite, por ai pasuron dritën e diellit. Ky burim drite ose siç mund t'i themi, ky trup që pasuron dritën e diellit, që vjen në tokë, quhen janë hën ose quhet hën. Hëna është i vetmi satelit natyral i tokës. Edhe planetet e tjerë kanë hëna të tjera. Hëna si planet ka një përbërje shkëmbore. Ajo nuk ka dritën e saj, pasuron dritën e diellit, e cila vjen pasaj në syrin tonë dhe duket. Tani, ku dallojnë hënat, si toka që ka hënën satelit natural, ashtu dhe planetet e tjera të sistemit diellor kanë planetet e tyre, ashtu hënat e tyre. Ku dallojnë hënat nga planetet? Hënat rrotullojnë rreth planetëve në orbita, ndërsa thamë planetet rrotullojnë rreth diellit. Pra hëna që është sateliti vetëm natyral i tokës, rrotullohet rreth tokës. Edhe hënat e tjera që kanë planete të tjera të sistemit tonë diellor, rrotullohen rreth planetëve tyre. Kështu për shembull Saturni ka rreth 60 hëna. 60 hëna. Kjo është arsyeja që ne edhe i quajmë këto hënat, i quajmë satelit natyral sepse ato rrotullohen në orbita rreth planetëve. Vazhdojmë. Që janë kometat? Midis
Marsit dhe Jupiterit, ekziston një zonë ku lëvizin trupa qiellorë rreth diellit, pra qarkullojnë në orbitë rreth diellit. Këta trupa qiellorë quhen kometa. Përbërja e tyre është pluhur dhe akull. Mund të ketë edhe në përbërjen e tyre edhe shkëmbij. Gjatë kalimit të kometave në afërsi të tokës, do të kohën që duken, ato shndrinë. Kjo ndodh për shkak të pasqyrimit të rrezeve të diellit që bien mbi këta trupa. Një nga kometat që ka kaluar edhe në tokë, do në afërsi të tokës, ka qenë kometa Halley, në vitin 1986, ka kaluar prej të parë. Do më hera e fundi që ka kaluar, perioda e rrotullimit të saj është 76 vjet. Do më thënë, mbas 76 vjetësh, ajo përsëri do të shihet nga njerëzit që banojnë në tokë. Do më thënë, i bie rreth viteve 2062 që të kometa Halley të duket përsëri në. Këtu kam përmendur një fjalë periodë, që është perioda, koha që i duhet një trupi për të bërë një rrotullim të plot. Vazhdojmë tutje, që janë meteorët dhe meteoritët. Shpeshherë ju keni parë gjatë natës trupa që digjen në atmosferën e tokës dhe keni thënë që ra një yll. Në fakt, këta nuk janë yje. Këta janë trupa qiellorë të vegjël që kur kalojnë në atmosferën e tokës, për shkak të fërkimit me ajrin, ata digjen. Në qoftë se këta trupa arrinë që të mos digjen plotësisht, por të bjen në tokë, atëre këta trupat e tjerë i quajmë meteorit. Nuk janë të mëdhenj, janë shkëmbinj, dhe kjo ndodhë zakonisht kur një kometë ka kaluar dhe toka futet në atë zonë ku ka kaluar kometa. Në këtë rast mund të shkëputen për shkak temperaturës të diellit, mund të shkëputen element nga kometa, shkëmbinj të vegjël, që bjen pasaj në atmosferën e tokës, digjen për shkak të fërkimit dhe bjen në tokë. Pra në qoftë se bjen në tokë, thashë këta trupa do të quajmë meteorit. A bjen meteorit në tokë? Po, bjen vazhdimisht. Çdo 5 sekonda bjen shumë meteorit. Mirpo për masat e tyre janë shumë të vogla dhe ne nuk i ndjejmë. Një pjesë tjetër e trupave qiellorë janë dhe asteroidët. Edhe asteroidët janë shkëmbinj që vërtiten rreth diellit në zonën midis Marsit dhe diellit në perioda plotësisht të përcaktuara. Mundet që gjatë lëvizjes së asteroidëve mund të shkëputen prej tyre shkëmbinj të vegjël që edhe cilët më vonë mund të bien në hën, mund të bien në tokë ose mund të bien edhe në planetet të tjera. Veç këtyre, sot njerëzimi për interesat e tyre vetjake kanë krijuar dhe aset satelit artificial. Çan satelit artificial janë pajisje të dërguara nga njerëzit që vërtiten rreth tokës në orbita të caktuara, të cilat përdoren për qëllime të ndryshme studimore, si për përcaktim parashikimin e motit, për vendodhjen e automjeteve, të avionëve, për telekomunikacion e tjera. Disa satelit artificial të grupuar bashk formojnë atë që ne sot e quajmë sistemi pozicionimit global, që njihet ndryshe GPS ose GPS. Pra, sistemi pozicionimit global nuk është gjë tjetër veç se disa satelit të dërguar nga njeriu që vërtiten në orbita rreth tokës dhe që shërbejnë për të marrë dhe për të transmetuar të dhëna për nevojat të ndryshme që duan njerëzit. Gjithashtu, njerëzit kanë krijuar dhe stacionin hapsinor ndërkombëtar Mir, ku astronautët shkojnë nga toka, shkojnë në këtë sistem, bëjnë riparime, bëjnë shërbime të ndryshme, marrin të dhëna që ai ka mbledhur për sistemin tonë diellor. Kaq ishte mësimi i ditës. Do të keni parasysh, ju nga përvoja juaj njihni këto si terma, jo yjet, planetët i keni bërë edhe në lëndë të tjera. Megjithatë do t'i fiksoni, pra çan yjet, çan planetët, çë sistemi diellor, meteorët, meteoritët, orbita, që është sistemi GPS, kometat, asteroidët dhe fjalën perioda që unë jo përmenda. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim herët e tjera.